Kongresi i Manastirit është ngjarja më e rëndësishme e popullit shqiptar në fillimet e shekullit 20, ku si rezultati kësaj pune me 28 nëntor të vitit 1912 u shpall edhe pavarësia e Shqipërisë. Për këtë arsye, lirisht mund të themi që muaji nëntor është muaji që na identifikon neve si popull. Sot në pjesën e dytë të emisionit do flasim dhe do debatojmë për arsimin në vendin tonë, arsimi si ka qenë dhe si është, por un kam të ftuar një mësuese e cila është mjaft ambicioze, mjaft aktive në punën e saj që e bën dhe mjaft e dashur madje edhe për nxënësit që ka. Ajo sot do na përfaqësoj edhe shkollën fillore Liria, meqense disa herë kemi pas të ftuar drejtoreshën e shkollës fillore Liria, po sot për zgjolla që të flasim me njërën nga të punësuarit aty. Me mua në studio mësuesja Nazlije Miftari, e cila është një herë edhe mësuese e lëndës maqedonishtes. Përshëndetje e dashur dhe mirë se më erdhe. Përshëndetje Aida, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe një herë për atë që vazhdimisht e përzgjidhni shkollën tonë, e sidomos në festat kombëtare. Shumë faleminderit. Është për t'u përmendur dhe është për t'u lavdruar, do thoja, meqense shkolla Liria është njëra ndër shkollat e para në komunën e Qairit dhe vazhdimisht ka pas ndoshta edhe një ritëm më të lartë të aktiviteteve, të sukseseve madje, por edhe shumë gjenerata kanë dalë të suksesshme nga kjo shkollë, do thoja. Ashtu do thot, tash i pak ta lavdroj shkollën, se vërtet ka merita dhe ka për çka të flitet. Liria vërtet ka qenë vatër arsimit Shqip këtu në Shkup dhe ne edhe pse jemi të ri kështu, po vazhdojmë që ta mbajmë atë elanin që dikur e kanë trasuar të parë tanë, duke e ngritur shkollën me çka tjetër, sidomos në kohën e sotshme, do të thotë në kohën e tanishme, me projektet e vazhdueshme dhe të shumta që kemi në shkollë. Po. Me që sot e diskutuam, pra e dim për çfarë jemi mbledhur këtu dhe është dita alfabetit, është 22 nëntori. Unë do të kisha thënë kështu, do të filloj me arsimin në përgjithësi. E dim që është bazë e zhvillimit të një shoqërie dhe se pa arsim nuk ka as rini të shëndosh e as shoqëri të shëndosh. Mirë po, ne arsimtarët kështu prej larg dukemi sigur shumë e kemi punën e lehtë. Shkojnë 3-4 ore, kthehen në shtëpi dhe aq mbaron, po në fakt është një mision shumë i shenjtë, i cili kërkon përkushtimin më të madh të mundshëm. Ashtu po. Në ato dy fjali që i thash pak më herët se parsim nuk ka asrin një asyqeri të shëndosh, do të kisha thënë që nëse i analizojmë thellë në mënyrë implicite, këta e tregojnë atë pjedestalin e arsimit dhe atë karakteristikën më të fuqishme, do thotë arsimi është vërtet fuqi, po një herazi është edhe sfidë. Definitivisht. Një herë do e nisim me këtë. Keni qenë nxënëse e shkollës Liria ju paraprakisht ose jo? Jo, nuk kam qenë. Nuk kam qenë, po gjithmonë prej të parëve të mi, pasi fatmirësisht jam lindërit në një familje ku edhe të parët e mi kanë ushtruar misionin e mësimdhënies dhe ishte agji i cili do thot normalen atëherë mbaroj në Liri, kanë qenë vite 7 vjeta, dhe prej atëherë e di sa jeni rritur me aty, ma dje dhe babaj, ndërruarin Asel Miftari, i cili vazhdimisht të këtaktiv, edhe disa herë është gjithur edhe si desha, figura më emblematike, do thoi e arsimit në vend, dhe pse shihet në fakt brumi. Deshëm apo zdeshëm do del diçka. Aty jeni del diçka. Tash, po ta krahasoj kohën kur kanë vepruar të parët e mi, ose po edhe kohën kur ka vepruar prindi, dhe nëse unë bëj një krahasim prej inserteve që mbaj mend kur kam qenë si fëmi, çfarë materiale që kanë marrë prej nxënës ose çfarë feedbacku kanë marrë dhe nëse krahasoj me nxënësi që i marrë unë tani. Si do e vlerësoje? Do them kështu, jo që mund ta nashkaloj mënyrën tradicionale të mësimdhënies, mirë po, sikur kjo e fundit, kjo modernja e ka atë koloritin e vetë. Dhe nxënësit dikur kanë qenë të kufizuar, burimet i kanë pas shumë të kufizuar, do të thotë para vetës kanë pas vetëm një libër, vetëm mësimdhënësin dhe mund them gazeta që i kanë bler, pasi tani më veç më shkojnë duku paksuar, dhe ato pak libra të cilat i kanë marrë në bibliotekë. Ndërsa sot, në momentin që unë hynë në klasë, sho komplet një figur tjetër të nxënësit. Do thot, nxënësit kanë një mori kanalesh informacionesh, gjë që nuk është për të nënvlerësuar, po thjesht duhet ta marrim si përparësi, dhe çdo mësimdhënës i shekullit 21 ose ta them metodika moderne,
është vërtet privilegj, por edhe një punë e rëndë. Pasi unë sot, kur futem në klasë, nuk i kam ato nxënësit e cilët vetëm do të presin prej meje, për kundrazi. Janë ata të cilët të bombardojnë me informacione, nga më të ndryshme. Do thot, gjitha ato rrjete sociale që ne mendojmë se përdoren vetëm për qëllime jo të mira ose jo, ajde të themu, negative, po, në fakt nuk është ashtu. Nëse ne duam që ta kapim atë thelbin pozitiv, mund ta kemi të nxënësit e sotshëm. Definitivisht. Tuaj, Nazlije, qëfar imazhi mendon që kanë pasur mësuesit edikushëm dhe qëfar kanë sot? Në fakt, sa mendon që respektoheni mjaftueshëm nga nxënësit? Do ta them kështu. Me që edhe unë nuk jam si përkas një gjenerate shumë të largët, po sido që tjetë diri në fillore, nuk i kemi pas gjitha këto zhvillimet teknologjisë. Dhe atëherë, arsimtarin e kemi pas një figurë shumë të shuar. E aqë më tepër, momentin që është fut në klasë, e kemi pasat, mos ta them frikë, po ai respekti pak është manifestuar me frikë dhe kemi ndesh shumë më të qenë, ndërsa sot, vetë një arsimtarët jemi shumë libertet, do ta them, jemi shumë të lirë me nxënësit, ata kanë guximin shumë të madh se sa që kemi pas ne, mirë po nuk do ta marrë sërish si pjesë negative, pasi ne duhet ta respektojmë mendimin e nxënësit dhe momentin që ata kanë diçka shtesë për thënë, janë të mirë së ardhur. Edhe pse ajo mund të merret si diçka negative ose si një cilësi që nuk i përket nxënësit, por nuk duhet ta shohim si të atill. Po, definitivisht. Sërish e kemi atë respektin, nuk është që kara ose largohet, asë që mund të ndodhe. Po, ka bërë mirë, thate, ka bërë edhe teknologjia, ndoshta që sikur më vetë se njihet profesori me nxënësin ose arsimtari me nxënësin, ndërsa dikur më herët para 10-20 viteve, se jo 10 vite, para 2 dekadave, vetëm kur e ke pa, dhe më thënë, drejt për drejt, arsimtarin, asë nuk e ke ditur se kush është, po tani me njerë gjindët në përmjet rjetëve sociale, Facebook ose Instagram, cili është profesori, cili është mësues, ja ose? Aqë më edhe jetën private, do thot, ata e din dhe nuk ju vjen interesant momentin që ti paraqitesh, ndërsa ne, kur kemi qenë flasë, kur kam qenë në fillore, arsimtarin e shija vetëm në shkollë, dhe në ato pak projekte që i kishëm, edhe për mua ishte, wow, një person që me zi pres të takoj. Do të ndërlidhem këtu me zhvillimin e teknologjisë, pasi deshëm, këtu është me ne, edhe vetë në nxënësit janë ata që edhe gjeneratën e ndruan, do thot alfa gjenerata e tyre, janë shumë të shkathët dhe nuk mund të manipulosh në asë një moment. Do të ndërlidhem këtu me pasi vetë teknologjia e bën që mësimdhënia të jetë shumë interesante, nëse dim të përdorim ashtu si që duhet. Nëse dikur seminare, trajnimet kanë qenë diçka, një ngritje apo një arritje nivelit të lartë, sot ato janë domosdoshmëri. Nëse atyre ka qenë luks, sot e kemi pa tjetër që ne t'i ndjekim, që zhvillohemi profesionalisht në të kundër të ndo të ngelim. Për të mirën e nxënësve. Ashtu do thot, në të kundër të ndo të ngelim sikur një enciklopedi boshe apo esbet. Të shi zhvillimi teknologjisë dhe një herazi edhe nevojat shoqërore për një jetë më të mirë, vërtet ka ndikuar në sistemin arsimit dhe ka bërë ndërhyrje në ndryshimin, sidomos në plan programet, po edhe në vetë mënyrën e zhvillimit arsimit. E dashur Nazlije, si shihni ju personalisht reformat në arsim këto 10 vitet e fundit, shkuptim një sistem arsimor kur unë mendoj që sa herë ndrohet qeveria, ndrohet edhe sistemi arsimore. Po, kështu, jo që nuk është e vërtet, sepse se cili që vjen me risit e veta. Po, pra. Dhe duhet të shohim pak më larkë. Ne si arsimtar, po edhe shdu kusht tjetër që ushtron, që është akademik, do t'i them kështu, duhet tjetë një strateg dhe një vizionar që t'i kap ato elementet pozitive dhe ato që vërtet mund në ngrisit ne si qeveri. Nuk është puna ta marrë un plan program programin që e përgatit biroja për zhvillim të arsimit ose vetë Ministri Arsimit dhe të fokusohem vetëm në atë që a i e thot dhe në librin që e kam. Për kundra zi arsimtarit të shekullit 21, librin duhet të lën anësh komplet. Do thot duhet përdorin mjetet tjera, materialet tjera, shkollore që në nxënësit t'japin më interesante orë. Sa i përket plan programeve dhe konceptit e ri, unë
Ta them fatmirësisht apo fatkeqësisht, këtë vit i kam nxënësit e klasës së 6, kuptohet edhe të 8-at dhe të 9-at, po koncepti i ri është diçka magjike. Është shumë i mirë, po është ku... i pëlqyer njëkohësisht nga nxënësit? Është shumë i pëlqyer, pasi me konceptin e ri është nxënësia ai që duhet jetë në pa. Torës. Nëse krahasojmë me mësimin tradicional, nëse bëjmë një komparacion, kur atëherë arsimtari është desh që të jetë figura kryesore, këtu e kemi të kundërtën. Do thotë, ne arsimtarët duhet jemi diku në prapaskenë, ndërsa nxënësit ta zhvillojnë. Orën mësimore kuptohet edhe ne të jemi si facilitator që t'ju tregojmë ato pikat kryesore ku duhet të kapen. Koncepti i ri dhe gjitha plan programet e reja është mirë që t'ju përshtaten kushteve për jetesë. Tash, koncepti i ri kërkon shumë ilustrime. Madje me konceptin e ri, ne nuk mund që nxënësit t'i detyrojmë që të bëjnë detyra shtëpisë, po ajo t'jetë në formë të hulumtimit. Dhe imagjino, po mos i kesh kushte që ta bësh atë hulumtim, si do t'i arrish? Definitivisht. E dim se në çfarë thana jetojnë nxënësit tonë. Dhe nëse unë e detyroj, që nuk vjen në shprehje, i them, merë një laptop, imagino 30 nxënës të marrin laptop në klasë, ose 30 nxënës të kenë printer në shtëpi që të printojnë ato ilustrime që na duen, sidomos për në orën e gjuhës dhe letërsisë maqedonase, se po edhe në gjitha lëndët tjera që i ka kap koncepti i ri, kërkom vërtet një, ta them një ndim materiale. Po, në vend që të kërkojmë cilësi, si kur vitet e fundit e kanë politizuar, s'ka shumërisht këtë sektor të rëndësishëm të jetës shoqërore, kjo dukuri vreja si në shkollat filore, si në fëmesme, ashtu edhe në universitetet për fat të keq. Po, mendoni që në vendin ton kam mësues të politizuar deri në palc me trumbetime partijake dhe me pak aftësi? Tash se cili ka ato mendimet e veta dhe as tjerë nuk mund as t'i them, ose mendose, ose politizo, se cili ka aspiratat e veta, po nuk do t'i shapajtuar me mendimin e hulumtuesve dhe akademikëve dhe pse kam respektin më të madh ndaj tyre, ma ato që cilësia në arsim po zbehet. Nëse unë filloj me këtë ide dhe me këtë frymë që vërtet nuk ka cilësi në arsim, atëherë mendoj që do t'jetë demotivuese dhe nënçmuese edhe për ne arsimtarët apo ushtruesit e kësaj detyre të shenjë, do t'i them, ose vetë nxënësit të cilët do t'i dëgjojnë këta fjalë. Pasi sigur arsimi i dikurshëm që e llogarisin që ka pas cilësinë më të lartë, ashtu edhe ky arsim në të nesërm do të jetë i dikurshëm, kështu që po pra. Nuk është mirë që një etapë të jetës ta ngrisim në piedestal që ka pas cilësi, ndërsa tjetra nuk ka as pak cilësi, po tjetra ashtu nuk do të kish pas më arsimtar. Po, saktë. Le të dalim pak të flasim edhe për projektet e shkollës fillore Liria, meqense jeni pjesë e kësaj shkolle. Çka e dallon shkollën Liria nga shkollat e tjera? Pse duhet një nxënës për shembull të jetë i shkollës Liria? Nuk e dia do të ketë kohë të merë pjesë në gjitha ato projekte që i bëjmë, po vërtet është privilegj, pasi vazhdimisht jemi të kyçur si në projektet. Ajde do të filloj premët vogla, va ato interne që i bëjmë në shkollë, në projektet rajonale, po edhe në projektet internacionale. Tani do të përmend edhe projektin e fundit që i kemi fituar, është projekti për edukimin mediatik, ku nxënësit e pritën në mënyrë, nuk e di, nuk e kam prit as vetë që do të gëzohen aq shumë. Ishte konkurs, do të hapet klub mediatik dhe në mesin e 10 shkollave fillore aplikova unë dhe bashkë me shkollën time, kuptohet, do thotë, dhe isha përzgjedhur si fituese e projektit, që është projekt i financuar nga USAID-i, me çrast do të formohet klubi mediatik në shkollë, do thotë, do të jeni koleg dhe do ta them këtu haptas, pasi tani ka 2 javë që kemi filluar veprimtarinë, do ta them në thonjza. Do t'jeni edhe tëftuar që të mbani ndo një orë para nxënësve, ta shojnë si bëhet një lajmë. Kjo është më tepër të rinjt mendojnë. Do thot vetë projekti të rinjt mendojnë që t'i ushtrojnë pak nxënësit mendojnë në mënyrë kritike. Mos dvim vetëm atë robotike, ta thonë ashtu si e marrin definicionin. Po. Definitivisht ndryshe është kur zbatohet në praktik. Çdo projekt. Pa tjetër, po do t'kemi unë, do t'jem pra si koordinatori projektit dhe aty kam përzgjedh 4 montues, 4 fotograf, 2 moderator, do të shojmë si do të shkoj, ka edhe gazetarë që do dalin në teren dhe në projekt do të promovojmë vetëm vlera pozitive. Bukur, dhe si është mirëpritur ky projekt nga nxënësit? Përveç nga nxënësit, edhe prindrit me telefonata që i ka marrë, sikur më dhanë motivin edhe më të madh,
Do thot, ajo përkrahje ishte vërtet inspiruese që edhe më tepër të vazhdojmë me punë, edhe pse projekti do të kemi, do thot, një herë në javë do ta kemi mbledhjen, po aktivitetet do zhvillohen vazhdimisht dhe secili ka rolin dhe detyrën e vet në klub. Urojmë që t'i shtohet dëshira çdo nxënësit për gazetarinë sepse kemi nevojë për gazetarë. Shumë kemi nevojë, po sidomos këtë e kam bë me qëllim që fëmijët të dinë në cilat burime të bazohen. Do të mos t'i marrin gjitha burimet që i shohin në internet, po të dinë saktë se cili është burimi i besueshëm. Çfarë është mediumi i besueshëm, televizioni në krahasim me portalet e shumta që janë të mbushura, do thoja. Pasi vërtet janë kategoria që mund të preket më së shumti, si nga dezinformata, si nga misinformata, ju gazetarët do t'i dini shumë mirë të terme. Shpresoj në rezultate pozitive, pasi e shoh veç që nxënësit mezi presin të dalin në teren edhe të intervistojnë, të bëjnë diçka të ulëmtojnë. Pastaj kemi edhe projektin Water is Life. Do të thotë, ky është një projekt internacional ku marrin pjesë më tepër shtete evropiane. Është mbajtur tani së fundi në Spanjë, ku marrin pjesë shtetet Italia, Spanja, Grecia, Macedonia, do thot, është një projekt, do të shojmë, ata do t'i kemi misafir javës tjetër, me 27 nëntor, të ashtë është edhe festa e 28-it, po ju kemi lën hapsir, për nderin që na e kam bë, e kemi gjithashtu projektin rjedzimin e internetit, shkojmë vetëm se digitalizojmë edhe më tepër, kemi projekte multietnike, në trajnime dyditore që isha për projektin e fundi që i kam fituar, vetëm se në shkruam të them kështu marveshje me tre shkolla të palës tjetër, ku ata do t'jenë misafir në klubin ton dhe anasjel të asë në zënësit ton do shkojnë atje. E bukur. Nazlije, për gjitha këto aktivitete dhe për gjithë komplet punën tuaj me nëzënësit, si funksionon tre këndë? Që sa është i shëndetshëm a i tre këndë që prind ndër arsimtar dhe nxënës në shkollën tuaj? Ajda, do të them kështu haptas dhe lirëshëm, do të thotë po mos jetë ky trekënd që asnjë projekt nuk do të zhvillohet. Falë, kuptohet, ne arsimtarët duhet jemi motivuesi që do t'i bëjmë ato dhe nxënësit ata që do t'a pranojmë projektin, po në anën tjetëri kemi prindrit pa të cilët nuk mund zhvillojmë asnjë projekt, pa lejen e prindërve as nuk mund dalim në teren e as nuk mund të zhvillojmë ndonjë ulëmtim. Çfarë do të qofë natyrë tjetër ajo. Po, sakt. E dashur, para se ta përmbyllim këtë bisedë, un kam aty edhe tre pyetje që duhesh na përgjigjesh. Janë jashtë profesionit dhe jashtë shkollës. Do doja që të na përgjigjesh, meqense edhe të kemi për herë të parë, pak a shumë të mësoj. Po, ju mund t'i përgjigjeni dhe të përgjigjeni ndërkohë, pak a shumë shohim se kush është ana tjetër e Nazlijes. Sa vjeçar do të ishe, po mos të dije sa vjeçar je. Duhet t'i lexoj pyetjet. Po, po. Sa vjeçar do të ishe, po mos Po të mos e dje sa vjeqarje. Kjo i bje që sa ndjehesh? Shumë e vogël, shumë e re. Shumë e re. Sa nxënësit, a? Sa nxënësit, po, me që duhet bjem në podiumin atyre që tua kuptojnë botën e artë që e kanë. Vënë duke të regjera që ti dhe bashkë bisedoj si keni të përbashkë këtë diri tani. Pike parë, duken që e komentuam prej në filim, e dyta, botë kuptimin, e treta, do të mindsetin, gjithë shka që folëm diri tani, e pashë që nuk kemi asë një pikë të kundër. Të paqartë dhe të kundër. Do të unë flisja dhe a i da vazhdimisht e vazhdojnë të mendimin që i kisha unë. Pa e ditë se që arduat të temë. Dhe që shojmë, e treta. Për para se të kryesh një telefonata e praktikon me veta atë që do të ato është pëse në varet. Do të ka telefonata të cilë... E në njerë vetën pëtja, se nuk e di sa është dëgjuar. Për para se të kryesh një telefonat, a e praktikon me vete atë që do të thuash dhe pse. Në varet që arë telefonate. Do të thot, ka telefonatat të cilat kërkojnë urgent. Dhe janë super të shpejta. Edhe nuk e din asë qka ke fol. Mirë po ka telefonata, po. Do të thot, kërë ke kone lirë, kërë planifikon dhe ka hapsirë për të mbaruar a i veprim, e merë vete, ndalesh, do t'ja them këto, ose jo mos preket, mos se bëj, do të thot, pak në mënyrë empatike, t'i shojmë bisede. Po. E dashur, unë t'falemderoj jashtë zakonisht shumë që bëre pjesë ritmi ditës, me të vërtit ishte kënaqësi që të flasim për këtë festë madhe për gjithë kombin shqiptar, por
Gjithashtu edhe të prezantojmë edhe projektet e shkollës Liria, pse jo? Ne do shihemi prapë për zgjidhjen, dera është e hapur, kuptohet, si për juve, si komplet stafin e shkollës fillore Liria, dhe ju urojmë shumë suksese dhe urime këtë fest të juajën më shumë, sepse ju kontriboni vazhdimisht. Faleminderit shumë Aida, edhe njëherë për prezentimin, për shkollën dhe për gjithë nderin që na e bët. Urime gjithë shqiptarëve kudo që janë festat e nëntorit, pasi edhe tjetrën ne kemi afër, do të thotë si 22-shin, falë së cilës ne flasim dhe shkruajmë sot Shqip. Si 28-shin që kemi javës tjetër. Kuptohet, janë të ndërlidhura. Shumë faleminderit edhe juve. Atëherë ne bëjmë një ndërprerje shumë të shkurtër me një jingle nga Regjia sa të lidhemi me Armedin, i cili po na pret në teren para komunës së Qairit, nëse nuk gaboj, për të kuptuar edhe aktivitetet e komunës së Qairit me zëdhënësin e kësaj komune, Fari Iseni. Nëse është Armendi gati, më njëherë do lidhemi pas jinglit.